Nëse i riu thot ka vakt, ka vakt, edhe është princip i nësanë më thonë ka vakt, ka vakt. Allahu e shtyu i dha afat, ja shtyu e gjelin dhe i banin 60 vjetë. A nuk e mëndënaj se vdekja i vijet gjdo moment, edhe ka vakt mi ra Allahot në sejgjde, ka vakt mi lanë haramet. Dhe kjo nuk ka të bëj me kohë kur gjo, kjo jashtë kohës. Me trunën e vetë, thua se koha për të nuk pëhetës, 62 vjetë. Për ata pejgamberi, sallallahu aleyhi wa sallem, ka thonë, dhe qëllimisht të cekë, e këmë cekë, këtë hadith bile kam shënu, vesh për më s'ma harru, më më kujtu. Adhër Allah i lëmërin, akhara e gjelihu hatta bellegahu, si ti në sene. Hadith është Bukhari, Allahu i madhruar, I ka ndalë hakesh me fjallorin ton, anë pëse hakesh zotët ton vej del. I ka ndalë hakesh, pra nuk ka më arësyje, një njeri, ka ndalë hakesh një njeri ju, të cilit zotja ka shtyje gjelin, dere sa i ka mush 60 vite. Pra ta Ibn Hazirin komend të këti hadithi fol për të bukur gjatë. Dhe thët, mes tjera është. Nëse i riu thot ka vakt, ka vakt, edhe është principin sanë për thonë ka vakt, principin i riu ta. Po ai cili ka mush 60 vjetë, Allahu e shtyu i dha afat, ja shtyu e gjelin dhe i banin 60 vjetë. 60 vjetë, herët 12 mujë, Herët 365 dit. Hiqja një 12 vjetë sa ka nërë moshën madhore, pro gati gjësëm shekull i pjekon, moshën madhore. Dhe prap, ka vakt, jëm i ri, nesër pas nesër, ati për t'i ka dalë hakesh të mëmë. Ska ma asë një arsye, e me këte, për thëtë Allahu, Dënë me nga të regu se Allahun nuk e dënën asken paja që argumentin vend, paja që hëgjen. Paja që argumentin mja për cilë nuk e dënën asken. Që e thëtë Zotit? Dhe subhanë Allah këtë hadith shumë herë me ndaj dhe me ditaj. Veç anë ti kër isha do pleq, se e thëtë vetiri, e që ka 60. Dhe të thëtë i ri, pa e nënve dijen e vetë i ka 60 vjetë, a le të bënë 20 operacione plastike, e le të nërën certifikatën e lindjes e qka dëllet bënaj. Për i këtu e një jashtë, krejt jashtë, por mërëna dhe nënve dijen e tina dhe përave dijes tia i të zëtë i ka 60 vjetë, dhe a e din që ka bëhet 60. A nuk e mëndënaj se vdekja i vijet gjdo moment dhe ka vakt mi ra Allahot në sejgjde, ka vakt mi lanë haramet, ka vakt mi lanë rakin, e faqet e zeze, komate, këta dhjën haramet tjera që a i bëjnë shumë burra, që ti kanë 67, ka vakt. Ja sa e din kimetin, vaktit kë njëri kohës. Vakti është koha. Ja sa e din kimetin, që ka që a din vlerën këj kohës? Thuj ndryshe krejt, këta qatë shfërt e ka bojë shejtani për vete, sa që kë është një rësirë, një mjegull. Dhe kë nuk ka të bëj me kohë kur gjo, kë jashtë kohës me trunën e vetë. Thua se kohë për të nuk pëhetës. 60 vjetë, i hoptë, për e rasë zëtët, se qëtë e sa prindim, Vlaun e kemi ne që kanë 60, 70. La ilahe illallah dhe krytë për pjetë. E ka shkane me këtë kokë lartësi? Ka. Diri ku? Ku? Në njësë është. Diri zatetet bëm në gjelin e vetë. E ti kërset këtë për toke, le ti grahë. Let it grow.